Më njësit i një qeshor në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, ashtu si në çdo universitet tjetër në vend, do të zhvillohet procesi i zgjedhjes së rektorit të ri. Për rektor të Universitetit Aleksandër Mojsiu, në gar janë Shkëlqim Fortuzi, dekan i Fakultetit të Biznesit, Osman Metalla, dekan i Fakultetit të Studimeve Profesionale, Andon Kume, dekan i Fakultetit të Shkencave Politiko-Juridike, dhe Lindita Mukli, dekane e Fakultetit të Teknologjisë së Informacionit. Pasi përvoje të gjatë akademike dhe profesionale, duke shërbyer me detyrën e dekanit të Fakultetit të Biznesit dhe duke kontribuar si lektor dhe nismëtar i shumë projekteve në shërbim të studentëve dhe institucionit, Shkëlqim Fortuzi tha në një intervistë për Adrianet Televizion se kishte ardhur momenti për të përfshirë në këtë garë. Mendoj se është momenti më mirë i karrierës time, bazuar kjo në një eksperiencë të gjatë si menaxher i disa kompanive italo-shqiptare për 16 vitesh, gjithashtu eksperiencë si ekspert kontabël, si kontabël i miratuar, si profesionist i lirë. Ndërkohë në fushën akademike kam mbi 17 vite eksperiencë mësimdhënie, 7 vite si lektor jashtëm dhe prej 10 vitesh lektor full-time apo lektor i brendshëm. Gjithashtu kam edhe 4 vite rreth 4 vite që drejtoj Fakultetin e Biznesit, misin kryesor pra Fakultetin e Biznesit. Në ndjekje të misionit për të drejtuar duke shërbyer me vizionin e qartë për ta transformuar universitetin në një institucion model në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar, Fortuzi tha se këto ditë kanë qenë tepër të ngarkuara me takime në të gjitha nivelet. Fushata ka 3 javë që ka nisur, gjatë kësaj periudhe unë si kandidat për rektor kam prezentuar platformën e hartuar për 4 veçarin, e cila është një plan veprimi dhe është hartuar në bashkëpunim me grupet e interesit, bashkëpunim me kolegët e mi pedagog, bashkëpunim me studentët, bashkëpunim me institucionet e qeverisës vendore dhe qendrore, si dhe në bashkëpunim me bizneset private. Me një platformë të qartë dhe të detajuar në shërbim si rektor i UAMD për vitet 2024-2028, Fortuzi ndau me Adrianet pikat e forta të platformës së tij. Në platforma për në planin e veprimit që është hartuar janë parashikuar për të zgjidhur dhe janë shtruar në tryez për të zgjidhur disa probleme të pazgjidhur në vite, duke filluar me problemin e transportit të studentëve dhe pedagogëve që vijnë nga Tursi dhe nga Tirana. Gjithashtu në platformë është parashikuar të përmirësohen kushtet e konviktëve. Aktualisht është biseduar me bashkinë e Durrësit të zgjidhet problemi emergjent i konviktëve në muajin shtator nga fondi i apartamenteve ndërtesave që ndërtuar për pas 30 nga tërmeti, fondi që do të teprojë thuash, do të vijë në dispozicion të studentëve për shtrimin e tyre. Parashikohet që të vijë në dispozicion 100 deri 150 apartamente. Më tepër, platforma është parashikuar që të filloj investimi për ndërtimin e konvikteve të reja me kapacitet 1200 shtrepër. Në platformë për sa i përket pedagogëve është parashikuar që të shikohet mundësia e pagesës orëve jashtë orarit dhe pagesa për udhëheqjen e masterit në muajt kur këto të ardhura realizohen, do jenë një herë në fund vitit apo gjatë vitit, sepse kjo ka quar padrejtisht në taksimin me 23% të këtyre shtesave dhe këtyre orëve, duke rritur barën tatimore për pedagogët. Gjithashtu është parashikuar që çdo vit të shikohet mundësia për rritjen e pagave, elementa përbërës të pagave. Është parashikuar rritja e numrit mobiliteteve në kuadër të projekteve Erasmus si për pedagogët dhe studentët. Gjithashtu një nga objektivat kryesorë do të jetë ndërkombëtarizimi i Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, duke rritur numrin e diplomave duale, me qëllim që studentët tonë në përfundim të studimeve të tyre të pajisen me diplomë nga UAMD-ja në gjuhën shqipe dhe me diplomë nga Universiteti Evropian Përkatës në gjuhën angleze. Universiteti Aleksandër Mojsiu Durrës nuk do të jetë një universitet lokal apo regional, por do të jetë një universitet Europian me parametra europiane. Universiteti Aleksandër Mojsiu qeli dyert për herë të parë në vitin akademik 2006-2007.